Në Mitrovicë është përkujtuar edhe ndëruar shkrimtari Jakup Ceraja në 20 vjetorin e ndarjes nga jeta. Miq, koleg e familjar, bashkëpunëtor e ndëruan poetin dhe botuan veprën që kishte lënë dorëshkrim, ndërrim dhome. Poeti dhe adhëtari Jakup Ceraja u përkujtua në 20 vjetorin e ndarjes nga jeta nga familjar dhe miq të tij. Me promovim të librit me poezi të cilat poeti Ceraja i kishte në dorëshkrim të librit Ndërrim Dhome. Redaktori i librit profesor Agim Vinca kujton poetin që nga mosha e tij si gjimnazist. Po Jakupi ishte njëri kurioztar, kurioz. Ai donte ta njihte botën shqiptare, trojën shqiptare, të takonte njerëzit, lexuesit, kolegët e vet. Të shihte me sy peizazhet, lumenjt, malet. Poeti Ceraja është i paharruar, a i meriton shumë më tepër, besoj në Zotin dhe poplin, tha Dom Lush Gjergji. Me përkushtim e me dashuri, u mundua të na jep atë çka kishte në mendjen e ndritur dhe në zemrën e madhe, fisnike, bujare, atë dhe dashurien e ti. Në emër të familjes Ceraja, Kastrioti e vlerësoi veten me fat që është para miqve të familjes në kujtim të atit. Ju jemi mirënjohës për jetë, për çdo hap dhe respektin që keni treguar për ne dhe pasikës së babait ton, Jakupit. Paçit faqen e bardh, ju të pranishëm se cili një nga një. Adhëtari dhe poeti Jakup Ceraja ishte edhe mbetet shembull i adhëdashurisë dhe sfidave të kohës përmes krijimtarisë poetike dhe vendosmërisë për të kontribuar për adhë në kohë dhe rrethana edhe me pasardhës të tij.